Pra, Gjon Turqit ishin të deklaruar si armiq të gjuhës shqipe, po kur nuk arritën të shkatronin arsimin. Po, në përshpia bëjmë mësimin në kohën e Gjon Turqve. Mblidheshin zënësit ilegalisht. Ku është procedura, Flamurt? Kishe marrë fjalën nga trendit. Kishte dëshirë Jo, nuk është për procedurë. për arsimin shqip. Ju sot e keni shkatruar, dëgjoni zonjë. E para, e dyta. Po për çfarë do t'ju votojnë ju? Do të votojnë ju se shkatruat arsimin, do të votojnë ju se vodhët fondet e bujqësisë, edhe fondet e partit, taksapagues europian, do t'ju votojnë ju për të mbajtur gjallë Lali Vjesin, Sajmir Tahirin, pushtet, për të mbajtur Vangjush Dakon, për të mbajtur Suel Qelen, për të mbajtur Bajrat, për çfarë do t'ju votojnë ju? A mund ma thoni për çfarë do t'ju votojnë ju, shqiptarët, që i keni bërë rrugët si sytë tuaj dhe i keni bërë shkollat, dhe 2 shkollat që keni ndërtuar, 2 rrugë që keni bërë, i keni bërë me 5 fishin e standardit europian, sepse doni të vjedhni. Për çfarë do t'ju votojnë ju? Se keni mafjen në pushtet dhe qeverisni bashkë me mafjen. Se jeni vetë një vend ku korupcionin e keni ngritur në sistem dhe i bëni lapidar. Jo, shqiptarët nuk ju votojnë ju dhe nuk kanë për t'ju votuar. Ju ka rënë një numër ju, por ju mendoni sa është numër kalues. Jo, shqiptarët që nga sot deri me 11 maj kanë vetëm një numër që do të artikulojnë në gojën e tyre. Vetëm një numër. Do votojnë numri 1, Aleancën për Shqipërinë madhështore. Nuk ka kush ju. Jo. Pse? Asaj pesës ja ulim një gisht neve. Ne shqiptarët e kemi zakon. Pesës i ulim një gisht. Ju të rejtë që vëmendjen ulurin në vëndanisë së procedurë kjo, po ju shohin qytetarët, ju shohin fëmijët, ju shohin prindë. Nocrokun ju dhe gjitha votat për numri 1, për Lali Vjesin jo. Për Lali Vjesin jo. As për këtë Vjesin numër 1 që keni këtu, jo. Për Shqipërinë madhështore. Do votojnë për ata që liberalizuan vizat. Do votojnë për Sali Berishën që futi Shqipërinë në NATO. Po ju keni thënë që po integrimi europian. Çfarë bëhet ju 12 vjet për integrimin? Më thoni një hap që banda juaj që quhet qeveri. Po, ka qenë ky në Bruksel me Toyota Yaris. Po ka shkuar ky. Edhe Sueli me këtë ka shkuar, kanë ardhur në Bruksel, Tiranë, Bruksel. Por shqiptarët jo. Shqiptarët jo. Po, ky ka një merit, e futin kurth Lali Vjesin, e përgjoj dhe tani ja rrasi, se i tregua dhe shqiptarët më në fund.